Tashti unë bëj pyetjen origjinale kombëtare shqiptare. Sekretari i partisë, komunisti Enveri, si bëhet kryedemokrat? A e kuptoni ne fije sa trash jemi si komb? Sali Berisha bëhet kryedemokrat. A kishte ma marri? Na që i dol me kundra, na hoqën nga puna në sekond. Na lanën pa punë. U prish çdo gjë. Po pse u prish? Po pse marr hajvan po i prish? Pse? Pa është mundja djersa e popullit. Si ke djerë paret prej xhepit. S'ti ka dhani tat, as ti ka dhanë gjyshi Florit. Ishte populli. E thame, në lëshunën të në rakres. Pse? Se qoshim zanin problematikat të ndryshme. A kishte ma marri? Po pse pa prish uzinën e telit? Ju nuk i dini këto punë se jeni të ri edhe se kuptoni sot realitetin. Na që e kena jetu, unë kam shkru në Usteni për këto probleme, kanë kenë revistat kryesore kombëtare. Nuk ka shkru Sali Berisha, kur në Usteni, se ka kënë servili partisë, kanë kenë tipa.